Trädlojet är njëzve që duhet të shmangni në jetë. Nëse dëshironi të jetoni i qetë dhe i lumtur, duhet që disa lloj njerëzish të mos i mirpresni në jetën tuaj. Për të bërë një jetë të lumtur, duhet të rrethoni veten me njerëz që shtojnë vlerat pozitive tek ju dhe krijojnë gjendje qetësie në ambientin ku jetoni. Kushtojini vëmendje këtyre tre llojeve të njerëzve për të shmangur provat e pakëndshme gjatë jetës suaj. 1. Manipuluesi. Ky lloj i njerëzit është shumë mashtrues dhe është aq mashtrues sa që ju bën të mendoni se nuk janë të tillë. Për disa arsye, këta mund t'ju duken se janë mashtrues, por ata kanë aftësi të tilla bindëse sa që shpesh e shtyni gjykimin tuaj më të mirë ndaj tyre. Qëllimi tyre është që të fitojnë besimin tuaj dhe më pas të përdorin atë për çfarëdo që ata dëshirojnë. Ndoshta është paraja juaj, gjinia, populariteti, apo sa për t'ju vënë në poshtë. Çështja këtu është që të besoni intuitës tuaj. Nëse dikush ju duke si mashtrues, atëherë ka arsye gjithmonë për këtë. Dy. Përçmuesi. Njerëzit me këtë karakter i intereson vetëm vetja. Ky person fiton një energji të veçantë duke i shikuar të tjerët teksa vuajnë. Duke i nënçmuar të tjerët, ky person rrit vetvlerësimin dhe i duket vetja superior. Njerëzit janë nënçmues kur vuajnë brenda në një mënyrë apo tjetrën. Në qovë se ata mund t'ju bëjnë të tjerët të ndjehen keq, ata ndjehen më pak keq për jetën e tyre. Çështja kryesore është që të mos i kushtoni vëmendje gjërave që ata bëjnë ose thonë. Beteja që ata janë duke luftuar është me vetën e tyre dhe jo me ju. 3. Egoisti. Ky është një person që varet në ju vetëm sa për të fituar një imazh më të mirë për veten. Egoistët dëshirojnë të jenë në sy të tjerëve duke pasur një nivel të caktuar edhe nëse ata mendojnë se duke qëndruar me ju u ndihmon atyre që të rrisin identitetin e tyre shoqëror. Atëherë, ata kur nuk do të largohen nga ju. Ata nuk janë fort interesuar të bëjnë shoqëri. Ata janë të interesuar që të arrisin vlerën e vetës në krahun tuaj. Duhet të doni vetën shumë për të mos i lënë këto njerëz në jetën tuaj. Largohuni nga këta persona dhe ndiqni njerëzit të cilët përshtaten me ju dhe ju shërbejnë juve. Jeta është shumë e shkurtër për të kaluar me njerëzit të cilët nuk e meritojnë kohën dhe energjinë tuaj. Radio Lyra.